Оди совите че групи për studime juridike dhe politike implementojnë iniciativa të cilat kanë për qëllim ngritjen e kapaciteteve profesionale të rinjeve në Kosovë. Një ndër këto iniciativa ka qenë pikërisht edhe programi praktikës në gjykata themelore në 7 rajonet kryesore të Kosovës, përkrahur nga Departamenti i Shtetit Amerikan përmes programit INL në kuadër të ambasadës amerikane në Prishtinë. Ndër vite, më shumë se 60 rinj kanë qenë pjesë e këtij programi, duke u angazhuar në baza 6 mujore në departamente të ndryshme të gjykatave. Gjyqësori është i fokusuar në aftësimin e praktikantëve, të cilët janë të angazhuar në gjykata. Një ndër perspektivat e gjyqësorit janë aftësimi i praktikantëve të cilët janë të angazhuar në gjykata. Do t'i sugjeroja të gjithë juristëve të cilët sapo janë diplomuar apo studentët të angazhohen në sistemin e gjyqësorit si praktikant, për arsye se ata mund të marrin një provojë në aspektin praktik, se si dhe më thonë zhvillohen procedura gjysore në gjykata, ata marrin provojnë saj përket dhe më thonë në zhvillimit të seancave, përgatitjen e proces verbaleve, deri të ndëgjimi i palve, administrimi i provave, deri të përmbyllja e gjykimeve. Gjithashtu një përparësi e tyneve është se ata do të mësojnë edhe pjesën praktike të draftimit të dokumenteve ligjore, si që janë akvendimet edhe akgjykimet në kuadër të gjyqësorit. Që nga fillimi më zhdukur një program me sinjë nevojshëm për të parë nga afër të gjitha ato teori që kemi mësuar gjatë studimeve, për të njohur më shumë punën e gjykatës, si dhe për të parë nga afër dhe funksionimin e zyrës së avokatëve, pra për ta kuptoj në tërësi sistemin e drejtësisë në Kosovë si funksionan. Nga projekti në fillim, më presja që të marrë elementin praktik, që të avancohesh në karrierë, të kemi një huri lidhur me çastin me klientët e arshëm, nëse punoj si avokat kuptohet, të kem qasje ose të kem një huri lidhur me qasje ndaj palve, të marrë paka shumë përgjegjësi për punën cilën e kryej, edhe më pastaj që fitoj një huri maksimale lidhur me punën e cilën do ta kryej në të ardhmen. Në fakt kanë ekzistuar disa gjëra që më kanë motivu për me aplikuar këtë program praktikës, por mbi të gjitha ka qenë mënyra siç ka qenë e projektuar me programin praktikës, domethënë me bënë për institucione ndryshme, ku kemi pas mundësi për e ofër me pas që funksionon në sistemi drejtësisë, po ashtu edhe sistemi politik në Republikën e Kosovës. Gjatë praktikës në gjykat ka qenë periudhë më gjatë, ka qenë më sfiduese, kam pas kontakt të ndryshëm me palë të ndryshëm, mund të themi, dhe mbi të gjitha kam pas bashkëpunimin ndoshta me gjyqtarët më të mirë të vendit dhe kam mësuar shumë nga puna përbashkët me ta. Eksperienca më e mirë sa i përket praktikën në gjykat ka qenë që kom arrit me perceptu mënyrën se si procedurat penale dhe civile konvertohen nga pjesa teorike në ato praktike. Unë përveç këtyre çastis në aspektin juridik, unë kam përfituar edhe një huri në aspektin e çastis së palve, në çastin e dokumentacioneve, sjellja para gjykatës, sjellja para palve, para avokatëve tjerë së palve tjera, etj. Unë mendoj që ky program duhet të ketë një periudhë më të gjatë, domethënë të programit praktikës, se sa vetë 6 muaj. Mendoj që kjo do ishte profitabile për juristët të rinj për formimin e tyre. Këshill dhe lutëm që të organizoni sa më shumë projekte të tilla, në mënyrë që në të ardhmen ata që do të vënë drejtësi, hapat e parë të marrin nga jo. Për praktikantët kam këshill dhe ju sugjeroj që të marrin pjesë në projekte të tilla, që të jenë praktikant në mënyrë që të zhvillojnë një huri të tyre lidhur me profesionin për edhe praktikantët të mos hezitojnë, të sfidojnë dhe të tentojnë të bëhen pjesë e sa më shumë programeve të tilla. Për praktikantët e kam një këshill që çat mbajtjes praktikës në gjykatë apo institucione tjera është mirë që të jenë aktiv me lexim, që me pas së qysh pjesa teorike ngërthehet në atë praktikë dhe anasjellës. Shumë nga këta të rinj më vonë kanë njoftuar BLKS-n që kanë gjetur punë në vende apo në pozicione të ndryshme në profesionin e tyre. Dhe kjo na bën jashtëzakonisht krenar, me qenë se ata kanë deklaruar që praktika në të cilën ata kanë qenë të angazhuar ka qenë jashtëzakonisht shtytës i madh për të gjetur një vend pune.
të gjithë praktikantët të cilët janë të angazhun marrin një provojë shumë të mirë në përqykata, e gjithë kjo dhe më thënë jo mundëson që në të ardhmen ta të jenë të përgatitur në aspektin profesional, që në të ardhmen të kenë qasje të inkuadron sa më latë në për institucionet të ndryshme për arsye se marrin një provojë me të vërtet të mirë profesionale në gjyqësi. Gëllë për sësë fundme, po mendimin e projektit përkrohur nga ENL, ka themeluar Akademin për Trajnime Ligjore, e cila ka për qëllim të ngrisë kapacitetet e të rinjeve në aspektin analitik dhe praktik, dhe ne do të përkushtohemi që në periudhën e vijim të shërbejmë si një platformë për profesionistët e rinj në zhvillimin e më të tjeshëm të aftësive të tyre profesionale, në mënyrë që ata të jenë gatshëm që me dinjitet dhe nderë të shërbejnë sistemi drejtësisë në Kosovë. Mbetet misioni i BLFS-s që sistemi i drejtësisë në Kosovë të përmirësohet dhe të funksionojë siç duhet. Prandaj puna jonë me të rinjt është thelbësore për të kontribuar në këtë drejtim.